Jo, por ndonjëherë më pëlqen shumë të mbyll syt dhe të imagjinoj se si do të ishte kur të vinte vera. Ha. Blet shkëlqim dhe pufka të vogla ner pambarin. Një plak dëbore un jam dhe shijoj un verën. Një pije në dorë dhe trupi në rër cihet me orë. O sa mirë dhe bukur në verë. Në qelin blu pushon tani sa mirë që ndjehesh ti. Dhe qedi më shtohat kur hidhem në ujë sa ngrohë që është. Terora nxet, o të shkonajqësi. Do gjej shokët e mi të ri. E shikon sa mirë, sa qef po bëjmë. Në dhe la la, la lu. La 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 lu. Një pje me agu, o zonca freski. Do qeshim, do duaj, një mrekulli. Dimrin të ftohtin e madhë, se dua. Por vera nxet në fakt më bën shumë të lumtur mua. Kur gjërat vështirësohen, unë dua të kapem pasëndrës, ose të shtrihem në diellin e verës dhe të shkrihem pak. I gjithë qielli do t'jetë blu dhe aty do t'jeni ju. Dhe ja pra kështu do t'boj edhe unë në verë. Unë do t'ja them. As të mos guxosh.